Seriali Çka ka shtëpia mbështetet nga Art Motion, Comodita Home, Art Dent Dental Clinic, Bruno Air Conditioner dhe Prince Cafe. Liz, qa ki qef t'i kështë mas shumë t'i me bën këzhin? Këzhina me hongër. Me hongër, me hongër, po po, me gatu po thëmë, qka den t'i kështë mas mirë të dhe, me na bënaj. Po që shtot një shpreje, Gjek, këzhina nuk është vend për çdo grua. Po shpa minim na, kush pas ka thonë atë dhe? Pala një zjarë feks. Dhe që i kallë këshinat të dhe këtë tretet. E vëlla lesh, do të më mësu me gatu me bëna i sen atë, e vishtë të ditem, vjesh zemër, vjesh zemër. O, Gjek! Po e din ti, o, Gjek, që ju qdo grua e ka andër me marrë një burë që... për me i gatu. Që të tregajone se cila është andre e grave. Hajde, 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 kallë zëna, hajde. Me kapë grunë, rap! O. E me që shkallëve, tak, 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 e me gjujtë në krevatë, pa! Pa, pa, ha, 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 kur të filana, jo, uri me u që shpejtë, si zhik, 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 mi përfundu të gjitha punë të shpis, kur që ota ajo me pon gjitha në të pastër, edhe ja, Gjek, kjo është ondra e gjitha kërje. Po është familjen? Pa që familjen, po. Për burë mja bë punë të atë... Me, mësje të më këshurë të misionin që për të grëtë pa martume, që pjeka të këtë një grovet martume, që shme bë mësinë në cigrovet martume, pa që këtë gëna, mërë edhe, pa shë ata bërë pa. Qa ki, Gjek, zemër? A je mirë? A përpërëvojnë me thonë diqka, se s'po të kuptoj? Mështë e ke futu ndë një arë në gojzë? Nuk... Su me kuptu që a pëthu, po përëvojnë diqka me më spi... Një për që për kështë të misën e të grë të përbërtu. O, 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 Kuj dhe story atë ka, kuj dhe story si je më të kina po. Shëshë dhe durin në mune. Pa. Shpjafshin. Edhe mëshime. Shumë mire e ki, shumë mire e ki, shnësh krytë se ka puqa sa dush. Thonë, flajtë e qa, ko, ko. Po, qa, qa, nërmanë që s'më nësh me flajtë se nota, nota, po, nota nuk është vish me flajtë të dajtë, po këta zina. Jo, ma, të flajtë, mund po mërë gjumi, po qaj buri jam nuk e kam lena, qësh po fëll pa lidhjen gjë, ma hajtë zatë. A dhe të fëll buri pa lidhjen gjë, sënë? Se të nditë në keselën me fëllë, a ishtë krejti notën i dollin me fëllë palidhe, aty të fëllëjerët. E jema, lovë, a i bëjmë gjëmë për fëllë palidhe, e se le më kështë të pale, por zëtën, i atë vëllohë. Ndo është të bëjmë të lutë të qka? Ja, ja, që të fëllë, ishtë më stani, ja, kjo është, unë edhe kjo, jemi ne. Ne. Da në kësërë. Kështë të qëllër është fëllë parasoj, Polla më stanë, që t'ki nevoj najsen me fëll me vlollir është shprehë, që dhe me ta rrej burë në najsen kalëzën. A jo, e rejone. E okej, a që t'vy naj pare a najsen, vësh ma bërë një telefon, edhe personin që kërka një nuk a qasje një rjetë, një rjetë. Sa vëdolli! Opa! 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 Fa bëdolla për dëmë të mësë? Jo, jo, bashkë po këmë që me dish fa bëdolla për dëmë të mësë. Unë Gjek me ndo... Bëdolla me brina, bëdolla... Gjek, pritë vetë pak të spjegoj? Unë me ndova për të mirë, Gjek?
Gjysh për të mirë, shfar për domë. Për të mirë, budal. A pet budal, la? U qek. Jo, budal. Po, budal. Budal, da, budal. Vlo, vlo, vlo. Koko, u qartë, opresh, opresh. Ma, ngëm, qek. Vlo, vje, më su nëzi. Ma, më su qartë qashtë, ma, ngëm. Pa thët, budal, mi, mi. Budal, mi. Budal, mi, më thamë. Budë. A, kështë të bëdolli minë kuptimin e fjolles? Në kuptimin e fjolles, mi! O, ta o lëshkën, ta o zemën, në gjëra, për në guta! Kuku, gjeku falj, po së zotin! Ka për të falat gjithë, atë se... O, kujdestore, ju e një asini, e një mirë si po kalon, që ka po bon? Që e vëlla që të po puthëm me gjekun? Argjend, hajde po shmero me flesë, mosëm leve thje digjitutna, hajde. Friksohësh? Lallok, friksohësh, djali sa kali po friksohësha? Ja, kritisore, po, aty në rëgaltë, ne kena një pasqyre, edhe si ti qelë sytë, e shabetën edhe tutët. Se nuk po e largoni atë pasqyrën krejt, Argjenda. Jo, nuk e jekëm se kom qep me po vetën që është po flejë. Po ka dalë bre, hajtë të shko, asë hajtë, hajtë, hajtë. Aj fe, bro, aj fe, bro. Po, që tash. Bre, qka më më thonë, bre, qka më më thonë, da qka të një. Që tash, po, je që ti o vlo vjen, hajtë, bë të shko, se që tash i tha mëne, me na dhe në rëngjën, që me shku më bëshkem nanis, hajtë të shko, asë hajtë. Rëngjën, veç pak, rëngjën, cilin rëngjë? Rëngjën tema, Roverina, limited edition gold, që më ka bli gjeku 220.000 euro, a? Ja. Qëta? Ja, 220.000 euro, ja ke bli, ja? Po, shëshë, e mu? Mu? Ljopi pas ka bli eksoj në motrës vetë sënë, shë? Po normalet daj. Se unë e masit tipi që përnoj në sloganin, kush mep, jep, eksportin për të daj. Shemërë, dhe virë mi ka zhjilë kësoj, eksportin për. Bravo, bërë, bravo. Esra, ti jap jep rëngjin këtyne, kryjnë pun të anë e këtën, jam mërën bërë. Usë tja jepi, asën ta, se jo mja jep, po jashti durë për funi që shto, edhe ratulloj vëngë, edhe ta një për bëngë e për pitë, e duqë që shto e për, e nuk jam jepi, a mërë vesh. Ta jepi, kështë lëmbën temër e, të shëtë të shmë lëmbë, të anë e këta e kanë. Apo? Po dhe? Argjenda e do. O, falim dirit, mutra, pëse gjek e këna gjithë një vëmë, batlom, me dzo beshi, veshë në di, o vëmë, mëshërt, ka dhe argjenda. Po, ty, gjatë që është një mëshabë, zë asë peshqit nuk për di. Hajte, argjenda. A vëllom. Hec, bre, hec, tash. O, kërë që slena. Hec, mërë që ti, hec. Lambo. Bebë. Qa po bojmë na? Apo pim kafe, apo flem? No, që është dush të një bina kafe. O, bebë. Që është dush edhe, mësë më thujmë o që është të bebë. Bebë. Mësë më thujmë rëte bebë, ta që për dëgnanë, për tash, ej, të ishtë fërë tjetëm që pështënu e kështë. Bebë, që farë bebë e për dëgnanë, njëre për dollë tash bebë. Qa po ndodhë me ty, Gjek? Nuk po thëmë unë e babe, mua. Po thëmë, babe. Që qa për? Që që babe? Babe. E, qike, di në anglishtë, ti më sëmë kallë zë, di në anglishtë në dërë, vitë dërë, in dërë, Monday, Wednesday, Sunday, Monday, on day, i di në këtë sene, anë i babe. Që? U dhe në nalë? Më në pësë dhe Michael Jackson në një mekë një këtë kongën Baby, just leave me alone. You know, mire ki pasha familën. Qu pa qëhëm. Unë gjithmonë e kam mirë, Jack. Qu pa qëhëm. Qu. Qu, shka në kozhinë banana i se në më hongë, hajde. Oj, blik! Kuku. Qa keni mëre? Qa po, qa ko, qa po? Ajra,
kam të kohet me të tani. Po kone më ke film është? O, kukubre, o ti, kështë në syshe lu i ka në nërë të ronin e popi ta. U fund në zaju që ka e përke që. Që. Dhe vëre vli. Përse komore vish popi e më në gjeko dhe tjerë gjeka. Po na nuk e njojmë kërkan që e ko e më në gjek. Unë me a e dini pëse Bobi në fundit anë ikë, se s'kallu, pëse s'kallu anë? Pëse një me s'kallu i Bobi. Me në di pak, me në di, kësh liu Bobi, e kësh liu më fundës të anë ikë, në apë doja, doja. Po, ku që shvëllimet këtë tipi që kej se ju mi ke qikë në këj anë dhe një fanën, që është kë kam i të ma fanën ujë. Doja. A e kipe numër e që ati nga ta thirë në telefon t'i bojnë a pak që zni. Arë më një ka të me thirë. Po a dhime që kjo film më bon kone i smalë që molit bre. Po kjo tak tak tërë kanë dhe këmati para së më një Leonardo DiCaprio. Vëllë me a? Po dhe? A i që po me i të marak. Që po me i marak? Po po dhe që si jam konë që atë ko që atë herë me kojt ju që tashën e tu kojt si qurë mas kohë. Së ti ma, është ma blike i apër, shë që i si ata seriore turke, që si a i seriore turk bile, që dhe lëtë të vënuar. Ndrane veç, ndrane dhe i lëma tashë që. Hajtë besh nësh që me buhe. A një di që a bune te ka kesot? Kështë doktori, vëlla. Një krakë më zokë kështë në utërën, si që ka po më dhajë, më shkullam më këqyrë doktori. A ne? Qa? Qa u bo? Qa tha? Kur që? Shkullam këtë iftarit? Ajë doktori e shka unë, të shkotë të dekuni. Tha, pëtë cigare dhe ashtë po, dhe që të manjën dhe të lovë jam, dhe se termë ka po syve, ha? Jeshtë të janë i cigare, pëtë më shtë bashkë me thonë, diguri, thash, o doktore të krojë, tha, ajmë, tha, një dhe kalenë, tha, kratë kalenë, tha, nuk është që zgosim shë. Shtë më tha. Ku për një me dhja? Po, dhe që po që ditë një? Ani për një me dhja, po doktora pëtë cigare, që ka ata njerës janë, të ja ke po të këtë cilët që gatujnë në spital atë, që që kanë asit bordet kjeq, asit bordet të të këtë njerë që kanë lymë e qireq, i dvrëkht. Tungit. Jo, na po që ditë me ty, që shke na me të pa to, dhja. Haj, qëtë nëjë ka një sigore, qëtë nëjë? Nuk bëmë në pitë, nuk bëmë në pitë danë. Donit në alkoholin kërqysh nuk bëmë në pitë, e ki po që shkruna të. Donit dhe në tënë seriëzisht shëndetin, shkrujnë seriëzisht. Nuk është aventur, nuk është hajgare, e seriëzisht merë për para, të smunë, që. A dhe në shishet alkoholit që shkruun doni dhe më të nësërët zë shëndetin, a? Po di, di, hajtë bre që të nëjë ka një asit cigare për fes. A dhe, me të qëtë në kisha? Po pa, e, jo, te e nërmali, jo. Po në me orë popi të nga mytë në arrej, po të allit. O, më stani zë kërkush, nuk është në shpeo, di a e den. Jo, valoj, babi u dalu me shetit, me qilit, me me skujdestarën, me atë bishën e vetë, veç vetë U, shka në rrë men, shka të dea, rrubre t'ja përvjena i kësh, hajtë, mire! Okej! Hajtë, dëfë, mire, pika! Ku, po borë në madhe paskëm, këshë në mre dera po ljarë koka? Po me, ljarë është, blik. Ama se unë e di me më shtetë, mra për shtetë. Në? Një mërë e nëjko shumë ndrua, për shonë me rujta. Aj, Rebek, ti të është me rujtë, se ti a ki telefonin Samsung Galaxy. E që ku a lidhje me rujtë të borën me Samsung Galaxy. Qishme në që ku a lidhje, pa është kja gardjanë më Galaxy. Ljujta, ljujta, ljujta. Iker! Ha? Ha? Nikar? Nikar? Nikar, e një kumë të reka tërkirën për një... Kuku Bobi. Bobi! O ju ju së Bobi, po kjo këjshikja të i gra kirët rikëthartës, se o ka do më parku. Këshërë, këshërë, ketë këjshia pas të këndonje për balkona. A o vemen? Qira, qikëra. Shushu, a është vemen që e që pikro kirët? U, fatë. Dhe bikë se e ndonë këjshia. Kretë këjshia, bikë që i të thoni sholas në rrë kirë. Ka një i sholas ma rëgjere. Arë në të një mëtër të ka... O mëtër në dhejërë.
Shumë kam shukresa. Shumë i fuqë këmallë. Unal një kërë, ej! Një kërë në ala ben. Bobe! Kuku! Ku është Bobe? Bobe, kapi cigorin! Me pëshet e dikon! Cigorin! Me bu me na po, Bobi ti! Kuku! Ka me na mytë me cigorin! Qe prese une, ku ju është tuar? E përbëra këtu qëra, ja! O, ku me do, ma? Bli, ku me do? U, përëm shtë e më shpajs, për qërë. Për qërë në shpajs. Shpajs, që bje. I da zërën. Ku o di? Po ndoke që kej ti me beka me të mërana. Ka për përta një këmë shtatëm? Qajni të po mëra shto? Se kam e era, Erosh. O, Erosh. O, më bërë halat për vjen era se kapur dhe Rebeka. Apua? Në dhe? Aj, ku, ku. Ku, Bobi? Bobi. Bobi, ka dojnë me kujtë starën. U dojnë me shilit me kujtë starën tërën. Me kujtë starën tërën! Ua, nejse. Kishë më nejse, s'ki të gjërëzit që? Po më ma pasku të mundi kësh kërëstorën tem, e të soj blikës, për në që më të në ubre, ty së ka të angust, ty të kanë zonë Bobi kërë. Cimilin, cimilin, manin mu fërt, ta është kamër simtore, bili biljarë simtore e muzikës e ka thirë Bobin. Në, pas karonë, që kërë. Bile ka si rrgjentisht mu taku? Si du rrgjentisht? Oooo, pes ka me jasë pëm zori zuna i spëta. Po, ma je, Bobi, po, njo ka njën hotel. Mër vjen Bobi, sirëm ne. Po, sirëm, që në telegram. Ajro shërë Bobi, apri një një. E atë Bobi me mësu të në muzikës. Jo, me kujtë storë. Apri tonë. E, shuj, më duku të e kjera. Eja, di, qëta shoka vjarë ma shumera? Eba? A pebre? U ku? E Rebek! Ku? Leve da derë, pa esë një mërë me një kjerën! U ku ku? Qysh mërë me hek derën e heru jetë ashtë heke? O, jo derën, po herë. O, i bërdi. O, qëfar dividuz ashtë majnë gëtë? Po, qërën i që derë dhe derë ty mi për knena? Hajtë, me hajtë që të mas mjeti. E bikë se s'ka është në regullu e që dhjetë ljuta. Paj blikë, e shkollë për drumi. Mas meja. Se me shbati. Kitë për kollë. E nështë të qa. A, është mirë. A, u mirë e blikë. O, në shua dhe pak! O, këthe e dhe pak! Ka mërë me këty? Ka Gjermënia, prazi benin, prazi për qëte. Ha? Ha? Ha e? Nga! La i blika, o goti! O, që se dhe pak e dhe unaj? Amenon! Ja, ja, vazhdo, vazhdo, për së këtë e që, amenon. Amenon blik? O, nale! O, e Rebek! A e shërlua që aki, nale për tëtë! E në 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 në. Që e po më në shtë? Se e më ljodhë, tia. Shumë ljodhë. Oha! O, që e më ljodhë. Oh my god, qëfar shtresi, a? Që pëm keshët më në kështë? O, ti kam, kam merë që zorë, zorën, zorë. Zorë, zorët, ku jo po menej, merë që o, ku e ke marë? Ja, që më le që kam vetë, unë e me marë, që dhe që shë pasi të gjarë për në. Që para Lucia. Ku. Qaj ke bëjtë o, majmoj? Qa ku posi bëmën o në kesh me ty? Ku e di o ne?
Ushtë të parani mu i ke buna i sanë kjo femën, është e molë menë. Që ta shikujtojt edhe të kopët? Ua? Hajde? Pajtës? Qa kjive pajtës? Qa të kombo pajtës? O, hamde, o, kuku, o, qa më dhem të, hamde, o, kuku! O, shumë dhem? Më baluka! O, shumë rajo? O, hamde, hajde në mërë, që me gjithë zojnë e më rrit! Ujtë mërë të nonës, ha? Jebe, nona, nona, i ka posë të rrëthmi para me jedinve kërë animu, ajo është tërgë, u konë më ngezë! E me gjithë kujna? Grusmiqë! Gjezë! I ka ndonë me se në grusmiqë, ka? Ishe kjo, oj te, që të pas ka pëlsit plinin ftyrë, që është grusmiqë, te ami gjemë kopët duke të ashe kjo, grusmiqë dhe i ka... Gugu nëna jë... Pa të zëmë për që ka ndonë të qovo? Hamde, kanë pre, o bre, o qaj me shesoj, kështë e halë, o ku ku vënerë, jë bëvët, hamde. Kanë mëre, kanë pre? Balukën dhe lëpën. Lëpën, o në jame, o ku ku pëse kanë pre. Lëpën? Tja për lëpi të e botën këtë vaja? Gjyshë mësë me bo, hamde. A ti qëfar lëpë u kona jo në ato prej veç e këm rritë dhe veç mu më kalon me mjelë, zë këm pak është me rrepë u kona jo. Alla i le pajtes për qëta jetu kajta, unë e tu menu që t'ka dek na i kush kje për lukë për bënë që shto, a? Se e kja, mërë jo në ty për thëma, a ti qëfar lëpë u kona jo, na kena pos lëpë tjera, pa jo e ka pos fiqire, u kona ma mesh me se te blik. Po, pre, ma mesh me se ona, a din që onë e di shumë sen, e di... Shumë a shumë se ljopan. Pajtis, hajtë bërë se ljopë për kona e, nuk u kona e... Ljopë je vetë! Që e ti këto? Hajtë dënë mërë ti, që në ty nuk mojsha s'kërin shëtë për fëtën e ljopë se mojsha. Që mërdo është një, pajtis? Që pakesh, bërë ti, që pakesh, Allahile? Ja, unë ka dëshpru kështë adit të talisht, boba, më ka dëshpru, a që është mërë me prej, mërë balukën. Të fratë më ka dëshpru, a? A denë mërë të jo, hamdi. Qa? Që dhe bokla ti ka posë me të bërë qëtëshme. Ja. Po valojnë, hamdi, adit që lehet speca, e kështë shumë bokla të balukës, jo një spec, për ka dhe speca me një rojtë dëshën, hamdi. O, për në ka speca ta? O, nuk lehen speca, për bërë për... Që, në nëmbër. Alo? Ku ku dole? O, kush i telefon që më këtijet të më shëtësën? Që? Gjafiri, telefon. O, boba... Gjafiri, boba i pajtisit, telefon ajt liu për të në... Ku për një me... Për të, për nërmal që t'ka thirë ti së njakum bob dhët. Kesh më sjaqe, kesh më sjaqe. Jakum qirë, ma ti s'ka me fatash me to. Fal, alo, bob që shi jemi. Për, të kojt, vëlla, bob, për. Jësë m'kallë të i nëmë në që Apo? O? O! Ha, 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 shë! Jo, me njëherë për vi. Di mija një lek. Po, vëlla, pëpa ham di jam bjan. Ja ke nuk vjen. Ja ke mlen atë të ora të rëzume tani o në hypin qik nga kudrës nga të vetë. Po, nga të dhere që shkish bomba. Hajtë, bomba. Hajtë, shë. O, bomba. Kime për të se o bodash? Njëherë për kondash për kesh? Ku, një më refshatareskën që shindronë disponimin sekonda, a? E ta shaj, kam preja se kam prej, ljupën? Pa, më e ljupën, e u hamde, o mutën e modhe zilberën e kështë në dhonë, për që ata e kam prej balukën, pa ma polla. Kush, ba, bajtës e është, a? Qush, këtë kojtë anisi me kështë, shindrëshën disponimit, a bravo, bajtës. U, shku, pa, më të bolla gotë, e, o hamde, am nolla të të shku të gjithë shk Nëllë, bajtës! Më shkëta atë ku më shkanë? Aja, së shbë dhe ma jëtë, dhe ma jëtë është nëllë, bajtës! Shqipë dollën e di, për përshkëta gjenë rëbëkupi, i koja se dimia daloma si këmëtori që i ka bletë të tërqelit prezeren, e këm jam morë, ne? A vëllë? Jo, bajtës se Argjenda nuk është atë? Ja, skoldide sa jo mi ef mu, e blik skoldide mi ef mu. Ja, pajtë, masi nuk kam halatin atë, nuk është mi me shku se shkulturë, mas pori me shku një ndhëm pak matë. Ko, ku përë, ja, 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 pajtë, skoldide. Jo, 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 jo,
Luja, luja, Jack Valentini! Normale dhej, normale ame. Ej, qau bot që... Hande! Faj, Bobi! A, ka mit, Bobi! Shif, që këtë handia prej penxerje! Kuku si mi gjasa dre që këtë ke këtë një apej urs lëzhoni dalën dyshe brera me të shpijet i post. O, hande! Që handia u bo me shi të zi. A, jemi! O, jemi në pisha, pa t'je s'birja, mirja! Jack, kjo që sa po e pash me këta dy sy, që ka i bën këta motër edhe vla pajtesës, është e të mërshme, Jack. Koshmëre? Që apo e shë edhe kujt pajtesës apshen, asë nuk e konsideron. Kjo është e patolerushme, Jack. Koshmëre? Që apshe? Koshmëre, asë nuk e konsideron. Ani kujt pajtesës, pajtesës e patolerushme. Jo, për një me nuk më tolereshin, se une u mënesha me pakërcyje me shku të dera shpojzit, këta u më greshin si lastiku, si gjim që i qesëm teshat më tërë. Ajo. Jack, unë pajtesën e dua shumë. O, faliminese edhe boba ftigët mas të je. Kjo është të mërshme, Jack. Unë e pash me syte mi, Jack, që ka i bën këta kësaj të gjorës. Pse? Vetëm pse është gafshati, është e pa edukuar, e pa emancipuar, e pa kulturuar. Ka dalë i kujtestore, se dëllën sërnishte. Falë, falë, pajtesa, edhe kush? Hamdia. Hamdia, edhe kujt grua së vetë? Pse? Pse nuk po kam ku të shryhem? Hajt, po shryhem unë në gruan time e të mërshme. Në nërmën më pëse ku kam u shryhja e. Gru të veta e, së më tanë nda e, si ka go bobës të veta ave. Jo, Jack, jo, nuk po e kuptam thelbin, Jack. Thelbin nashta se kuptaj se na i hojna pa thelba, na hojnë pëkmez. Pa. Falë, Blik. Qysh më redorë më ftyrë te më bapë që a i të folë, a i ka durë të nkratë veta, mëre, ku një qa veta. O, bapë, hello, bapë që a ke fi. O, ftyrën, qiko, folë, kush ta kanë zi, Hamdia, apo? Hamdia, trego, Republika Musë Friksothu, jam tje ma kanë zi, edhe kryot kjo punë. Saj, Hamdia, oj, Hamdia, ka tregu prej bankave shkollore, se qëfare, qëfare ka mu po. A pishe, Gjak, a pishe qëfare djali ke rritë, qëfare djali ke edukue, e... Motrën e vetë që ja ka kallë ftyrën, grunë e vetë të e rejë, të e ngre. O, o, shuj, bre. O, shuj, bre, se dëllën. Hej, balman e mati, balman e mati. Dishka është me mësë fëllë majsh. Zoni, bre, mësë tani. Ku kunona jem? O, semra jem. E ti pëse po mbosh në rëvaz? A e din që nuk të shkon me të në ftyrës zhëkënë. Pëse po në zihër zamrën? A pa adon të shuj. Qërtin të të shihet. Më rëspilov, që kërës dita që të me me levit, Hamdin. Pësën, Blik? Po, babi, që ta është ka zëjë që shukon puna krej? Do me thonë, kem na në shpetu në ajtë veç veton e Blika, Hamdia dhe Rebeka. Ja. Këtë erdhen. Heja, për shkën jo lagjin, po është ta se... Nejse, që ta është e mërë një veç vetë. Gje, veç për shkoj për t'ja ndrej ujë, se i këna të zërë dërë përshë, o që t'po i. A t'ja ndrej mujë, se i këna të zërë në ujë, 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 edhe ati e likën me kra aeroploni. Për në fluturon e pajtisa me ata kra aeroplonit. Oj, kujdestore, oj, kujdestore, shtip shakbu. O, që shi jam gëzu, oj, kujdestore. Mutrën e modhe për martojna. Se e kërokon ma je e vëgël pa të shku, pa të infektun dhe pusat, balicat të dojt bobës që i kena në vësilt ma gjuna e preja atështë ju ka kru trupi mutrë zylbire. Kus këna mujt me dhonë? Vëtëm pak, vëtëm pak. Zylberën e ke motër pajtisa? Sa po më vjen mirë moj pajtisa, po në zylberën e njaf! O, za, gjithmonë, në shkolle kemi pastirë zylberë e zhugaj ka. Pa, pa që a je, u, që e që shetë dinë. Pa, që është e këna thirë dhe na. Mos familën a i normal ti. Qishmëre e fëndën ti, qishmëre i thusë zylberë e zhugaj. Pa më të rekoke, qishpe i fëndën ti këta. Ka dalë e qikati, ka dalë e kujtës tarë, se këta nuk jenë mosi këtë në herë që jenë dekë pe zhugës.
Tash këti le Gjaferovite ka rrit për pora, tash është ka des pe shtresit, ka në avancu. La për i me, ka në avancu e Bob. Ai vlo vipi bën dhe vidje virale me nëmë në plo, so porën e kam bo, jo kanë kalu asoj shacit. Une po quna po shkoj po pastruna si qëta është vjojnë hola gjendë. Jo, ti nuk po shkon kërkun të pse mu quti pse po vjojnë hola gjendë, rri këto. Qëka është mërë kjo shpi që trajtuan kështu gratë? Rri. Unë të mbroj. Jo, po shkoj kujdesare, mami. Bab, e di mëse Argje Bëjlerin, mëse tani babalush. Ka vëlla mëse Argje Bëjlerin, se kja i kuva ishe kalt. Kalt? Kosh? Kalt. Për blikën, the e kalt. Po, që shkë fërkëja shpinën, Bëjlerin? Hajt. Shpinën unë nja fërku Republikësa? Po. Se a nuk mundet Republika me fërku shpinën e vetë veta? Mënët. Po, problemi është që ka njësë me ushtru fitles. Në këtë... Qa po bëjnë atë në building? Piqujnë atë të tëzgjët? Po, e... U bo, ju kanë frikë të... Hëmë stringa. E, tashtë po mënët... A disi bilderat me kopë të... Me prejkë shpinën e për qëta. Hajtë, më le shka fërkeja shpinën qëta. Hajtë. Po, a? A pa e tëzë? Co, pa, qështë? Hështë, bofa. Që e që va pa e tëzë? E? E falë që ka për dëmë më thonë, son, e di që ti di shka ki më më thonë. Ljupësjem, ha? Po, fash, më në mjab dhe porë, bo, mjab li mutërës, na he di e për Matis. Për më në vëllohë, sot për të vinë? Në qënërë, bo. Pa, në qënërë, mërë, ka për që dëqë, këtë që dëqë, edhe që shë për thëmë. Edhe kur të shkoj shtajap një kësi dushit malë, edhe kur të nëjnë defa të rëndë, la da da, pa pa da bam, la, rëndë da ba blumë, ta da da, ta pa për pa, të këtër, tumë, të këtër, deng, këtër, javë qëtë mi defa të labë gjuja, dhe të këshyri në krejtë ato gratë për gjirëzis kalëzëje, që të si e martu të kalam kësërë atë, të bëgjëvanat, të njavë gjirëzin këtë. Këtilës të unë. Ka bovë sa porja, pas na me shku me taksi e bovë. Pa taksi bre, pa kush me taksi? Pa taksi pa zguza me hirtin taksa të. Që, taksi e pa... Allë, Milajem? Kërë ama Milazimin të refen. Milazim, thuj Milajimit, leta thirë pilëtën tem, leta let vje këtëm me helipokter për një një sahat. Para shpis tem edhe letil shën shkollt. Kuku. Po dhe kur typ i ka zënë ku kam e që. Qashtë, hajtë. Kuku, Bob, me helikoptera? Mo, Bob, kuku, shkëva! Oja, qënë këtë mo! Kuku, qëmë krisi? Në rini ka, hartë gëmët... Bob? Edhe po familë e thashtë koshës në jesët me bashkëmishtine. E da shënërën të me ve... Ku jemë i ti që i kajmë një me? Më të s'kom po, ka po gjinë është mërë e ti, më të s'kom po, e, qëku, ku. Që kona i sëna, që s'koha? Bam, bab. Fërë që i kajmë? Arsimtarja e muzikës ka thonë urgentisht më taku me ty. E be po është familë, mësë më taku me kësë farë arsimtarët muzikës e dej. Te din kënë këm qefëne. Dritëreshen, atvejushken, atlejshken, me qasë e lidhëm e dej. Qasë e lidhëm ti? Guten Tag, unë zazhushen, hasë dëgut gëshlaft. A dësë shlaftën, gëshlaft një shtisht një i të rift një aktisht një... Ku këm dullë spanjëllë, këse, hëllandë, finlandë. Po, ha. Qa u kënë u më është? A, unë të të qova. U më në kënë amëre? Qasë e rëzim dorës. Që e që kjo është? Me lebe më sam që këse farë pak kuku poftë. U është farë lëshken. U është farë lëshken. Ja, unë është farë lëshken që është për rëzëj ka... Që kjo është arsimtarja e mëzikë që kjo... A je sigur se që kjo të ka thonë më thyrën në urgjentisht? Urgjentisht. U ja hongë shë lëshken, ja hongë shë apo e mirë këkë. Kuku e barë dhe e mirë. Këtët barë dhe zhitën letë e lëshë. Dhe vëllaj, vëllëshabën sa hërë. Allë! Arsimtarja e mëzikës të shkëllës të qikës tem, për... Telefon është, si të them, është, këni thënë, është Gjekua, babaua i Hajrushuat. Boba i Hajrushit. Po të frikshe me kulture. Po, s'kur mund të të këhemi ne kështë bashkë? Po, a në shpeha? A jeton prita? Vetja?
Jo që po vime një herë, shkova. Ja, unë shaljuskën. Ja! O, bab! Kuku që me sot. Kuku fartipe. O, ku që ka shtramu, ku që ka prish. Pishëm, bre! O, që! O, që! Kuku! O, që, kuku! O, që, kuku, bre! O, ka shku të dëshok me lusha. O, që! Sa mëri për rano, drejt që vogël. Ka shku më taku me arsimtaren. A së mujtë ti pa fola? Piqan këta këtu se bëks ftyrës e kësha ngar. Se ti s'ki qepë më ma babin të knatë. Argjit, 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 që u bra e mirë, argjit. Që, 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 Argjit, argjit, qubre, argjit, a je mirë, qu, qu, ajla, o kukurona, o kukurona. O qubre, da luk qu, o kukurona. Astute me flejta. Keni, bre, qka është të ndodhë kështo? Kus po kukat kështo? Kukunon. Si ta dy kukumat. Ka ka ndodhë? O kuku, o kuku, oj kujdesdore, oj kujdesdore, na u ka gollë shpoj si ku flejmë. Qysh? Përdoke që nuk të murë vesh. O, kukoj, kujtestore, kukonon, nuk ka kohë shpojzi, ku flejmë. O, bre, kuptova e ndëgjova, po, me ndova qysh, kush? Se, une ju kalzaj, kush? O, bre, përdoke, të kimi arru, reshu dhe shtekere, ka përsit, bre. Apua, okej. Që ku me Gjeku, bre, Gjek! Gjek! A ju nuk njënë se është rrugës për të arsimtarja? Arsimtarja? Jo, arsimtarja, po kujdestarja! Për mu e ka pas... Mu së bëjë një rante, Rebika! Jo, bre, jo, të ajo me muzika, hajrushet! Oha! Ju kallë shpojzi edhe kujdesore, së tuk ka kallë shpojzi kujdesore, a? Po, bre, Argjendi, jo shpojzi, po shpirti. Quve që pak, quve, e kam... E kam unë atje, Argjenda, me një kolege. Shkaj, lidhë një shoqa? Jo, bre, shoqa, Argjenda, jena lidhë, si kur jadec. Jena lidhë që nësa, ajo fitan, ajo ka me marrë Gjekun edhe ajo... Ajë ti qëfar është ajo Argjenda, oj mita! O, që qërë, Argjendi, s'kina që luna si shumë kohë. Ardhën zjarë fiksat pëtar është vëndzë! O, Luzera, heli për këtiri pës për mu, ka më përmë që më katën! Kërë, e po, pajtesa në pas ka kolë, se e pe hini këzushëm, kjo! Pajtesa? A ju ham dhja me cigara? Qysh? Seriali Çka ka shtëpia mbështetet nga Art Motion, Comodita Home, Art Dent Dental Clinic, Bruno Air Conditioner dhe Prince Cafe.